E, jemi rikthyer sërish dëgjues të dashur të Radio Dukagjinit. E me mua Burimi, i kemi edhe dy mysafir. Dy mysafir shumë të rëndësishëm, që ka të bëj me një sport i cili tani me ka marr hapat e tij, edhe është duke zhvilluar te jetmase. E bëhet fjalë për sportin e futsallit, për ai cili është njëri nga sportet më të popullarizuar, i cili popullarizohet në tërë vendin, po ka shumë shikueshmëri, sidomos në për palestra ku mbushën të jetmase, e sidomos edhe me sistemin e ri të cilin e kanë bërë vet, pra Federata e Futbollit të Kosovës, e cila është në lidhje me është futsalli pra në kompetencat e Federatës së Futbollit të Kosovës. E këtu me ne është selektori kombëtarës së Kosovës, pra Agon Ramadani. Agon, mirë se erdhe. Po ashtu është edhe demonstranieri i kombëtarës së Kosovës në futsal, Getart Hyseni, po ashtu është edhe komisar në Federatën e futsalit, pra. Mirë se erdhe, Get. Mirë se gjitha, faleminderit. Agon, si po shkon futsalli dhe po du me të pyet tek pjesa e kombëtarës së Kosovës. I keni 5 ndeshje pra pa humbje. Si e keni arritur këtë ecuri duke marrë parasysh që keni luajtur me kombëtare të forta, sidomos me atë Hungarisë? Po, me të vërtet, këto rezultatet e fundit nuk janë të rastishme që ka ndodhë. Kom thonë edhe në për emisionet e kalume, kemi një grup mjaft mirë të lejtorve. Aje që ka na bën neve për me pas këtë ecuri pozitive është fryma mranda grupit që e kemi. Prej momentit që jemi aty më bashkë me Getën edhe me Arbnorin, jemi mundu jashtëzakonisht shumë të krijojmë një grup me një mentalitet pak më ndryshe, se normal pak më herët nuk kemi pas këto rezultate, kemi qenë inferior ndaj shumë kombëtareve tjera, mirë po gjithmonë, edhe pse këto janë ndeshje miqësore, ne prapë do dëni me mri aty, që me paraqitjet e tona ndaj këtyneve kundërshtarve na pretendojnë me shku me marrë pjesë në për botëror edhe evropian, edhe jam shumë i kënaqur që nuk e kemi pas kur më herët këtë ecuri, kemi luajt me, siç e thatë edhe me Hungarinë, dihet që Hungaria ka lojtarë të ecësor, kemi luajtur me Arabinë Saudite që treneri i tyre është treneri i Barcelonës. Gjithashtu kemi luajtur edhe me Latvinë që është një koçire e kampionatit evropian 2025. Edhe gjitha këto na japin një besim shumë të madh me vazhdu tutje se jemi në ecuri të mirë, mirë po do të prap punë edhe me vëzhgim pa tjetë shumë lejtarëve tjerë. Po du më të bëhe edhe një pytje, jeni në fazën më rëndë. Qka prejët Kosova në këtë fazë? Po, Kosova dhe kur më herët nuk u kualifiku direkt në më rëndë. Kjo ka ordër edhe pse kampioni Kosovës Prishtina 0-1 kaluitër kam rritë dhe në letë rëndë. Ne më herët pikën e parë që e ka pas Kosova në main round e ka marrë pikërisht në debutimin tonë kundër Holandës 3-3, ndërsa si vjet me 30 maj hedhet shorti, të shofim si po edhe të shpresoj nga me pas një fatë sa dhe të mirë, po kush dhe që nga vjen e kemi kuptu ta se mund të balafaquemi me gjitha kombëtarët. Sidomos me këto pas vendit 10, unë mendoj që kemi gjasa reale të luftojmë dhe të ja vështirësojmë punën gjitha kombëtarëve tjera. Gjetartën, po du me kalu pak të te, me të pyjtë se a keni prit këtë ngritje të këti nivelli pra të futsalin në përgjithsin Kosovë, por që edhe të komtare e Kosovës në futsal, me qenë se jeni aty brenda, u tha që keni punuar shumë, ka motiv shtes, por që a keni prit që për një mend të keni një rezultat të til një rritje? Po, unë bashkë me Agonin selektorin, na kemi qenë edhe lejtorë të Kosovës, edhe në që nga themelimi e me futsalë, në kohën e fundit ngritja futsalit në Kosovë bëhë dukë shumë e madhe, kanor lejtarë të ri, kanor edhe provoja kryesore, lejtarëve bazike ka fillu pe bashkë lejtarëve, kurse vitin e fundit ne kena fillu edhe me i vetë me federata jo në rajon që kena majtë kursin bazik për trenerat, diku ne kemi 28 trenerat tani më, që në rajon nuk i ka asë një federat futsalit, edhe kurgjë nuk është e rastishme, na kena besu shumë që kam arë këtë ditë dhe fatë mirë se shtu artë. Kem një grupë shumë mirë lejtarve, kem lejtarë të ri që janë ngritje dhe janë e armë e Kosovës, ta është më i kina afru dhe di lejtarë cilët e këshin e vetëm e patën përzgjedhë kontarën shqiptare, po ta një janë këtyjtë e Kosovës e kam po zhvillimin që e është të ndodhë edhe kena qërë, për me kalu në lejtarën dhe bëgjë e fështirë, se janë ekipet
kontarët me ma pravoj, me paga ma të mdoja, falitet ma të mirë, mirë po me pak fatë dhe me punën që të të bo, shpresojmë shumë që kina me po suksese ma të mdoja. Gjetart, po du me të pyjtë, të kujt janë gjitha këto merita, kush janë ata që kam punu ka shumë gjitha i grupi njerëzve, besoj që është një grupi tërë i njerëzve që kam punu për me mritë dirin këtë nivel. Po, kryesisht është merite federatës. Une jam qeni vjetë në futsal, mirë po futsal e ka egzistu dhe kur s'ka ndodh as ligji sponsorizimit, as është federata e që i ka moj klubet, i ka mbështet. Federata gjithmonë jep ka pagu me zyrtar, me gjithë i ka ndimu klubet financiarisht, i ka ndimu me topë, me gjithë shka që jo ka lecu për me marë pjesë në gardë edhe me kone barabart me gjitha federata tjera. Cilat janë dalimet kur keni qenë para shumë vitesh lojtari futsalit, edhe po flas në periudha më të hershme dhe në këto vite. Dallimet janë të mëdha. Dallimet janë të mëdha duke filluar pe trenerat. Tash edhe më herë tash kemi në 28 trenera me licencë të futsalit. Janë dallimet financiare për para ka qenë gjithçka sakrifice për individit, tash është ligji sponsorizimit, tash federata që ndihmon klubet. Janë për herë të parë po duhet të tregoj që është edhe sponsori i ligës futsal që s'ka ndodhur asnjëherë më pas. Tash futsalli ka edhe sponsorin e vet ligës. Është një sport shumë ngritje, edhe pse e kem traditë mirë, po puna është u bë më e mirë, është u punu më shumë. Edhe kjo kur ti mbledh gjithë ai jep fritat e veta. Ti merita të alem federatës, po ashtu nuk diskutohet që s'ka merita federata, po kush është ai menaxheri që e ka shty futsallin përpara? Koka. Është komisioni futsalit. Komisioni futsalit, ne jemi bashkë ato çdo vendim, çdo gjë e morëm bashkë. Nuk bëjmë asgjë. A kanë si përshë ngritjen e nivelit futsalit në Kosovë? Po normal dihet që kampionati i fortë e bën edhe kombëtarën e fortë. Tu di që 90% kombëtarës përbohet prej lejtorve vendur, lejtorve që lujnë ligën tonë, normal se kjo ka tregu dhe ka e frytet e veta. Dihet që 6 ekipe si vjetë me regullën e rritë që ka vendus komisioni që e kom përkro shumë, ka bu me pas ndeshje gjdo javë të furta. Edhe normal, na nuk hezitojnë, i shofim gjithë lejtorët se kush për bën performansën matë mirë dhe gjithë mund ndeshjet e furta bujnë lejtorët furtë. Edhe normal që kur është një kampionat kaq konkurues, ka me prua dhe vështirësi qoftë te lista lejtorëve, qoftë te minutazha lejtorëve. Dhe normal që e kemi kuptu gjithë se nuk ka tjetër formë për mejës përpora. Vetëm këtë formë të angazhimit gjithëve, mujna me vazhdu edhe me post një kombëtare të furtë. Që ajo që na interesën gjithëve në fund fundit, oj ka gjithëve është kombëtare. Kështu që pa ndihmën e trenerave në për klube, pa ndihmën e komisionit, dhe më thonë federata për gjithë shka qoftë me ndeshje miqësore. Nuk ka, shtetit e rajonit bëjnë shumë pak ndeshje miqësore për dalin prej Kosovës. Çdo 3 muaj na ka mundsu prej federatës me lujt me kombëtare të forta. Po thuj se gjithmonë kemi u thu. Pse kemi u thu? Nuk kemi bu ndeshje në Kosovë se ajo që a kemi na pas problemu ku ndjenja inferioritetit edhe tu balafaqu ndeshje miqësore që dijen futsal, çdo ndeshje miqësore luhet për 2 ditë, me kena ndeshje me tjetin ekip 2 herë, kjo na zhvesh prej asoj ndjenje që nuk mujna mu balafaqu me krejt. Edhe normal, për këtu 5 ndeshje që a i kemi zhvillu, jënë fanilin e Kosovës e kanë vesh 21 lejtorë, edhe dihet se prapë kome vazhdu me ndryshime se në kombëtare vinë vetëm lejtorët e momentit edhe vetëm këtë furë mujna me mri aty ku dojnë anë. A gërë me qenë se merën e prej shumë vitesh me këtë sport, pra me futsalin, sa ka më përgjësi interesim për me omarë, kemi parë që është duke ushtuar interesimi, por në këto vitet e fundit duket një numër shumë i madhi të interesuarve. Po, të them drejten edhe për në futbol ka shumë lejtorë që pretendojnë grupëmbushave për me lujtë në futbol, mirë po edhe futsal ka shumë interesim se kjo stërvitjet e mbrëmjes ja mundësojnë dikujt edhe me punu, me bu një punë dytësore, dihet se futsal është sport amator edhe pse dujmë gjithë
këtu në Kosovë, është për të amator edhe është vështirë me mbojt vetëm, më mbojt vetëm me futsal. Ndërso futsale e lejon këto, se i kanë ushtrimet mbrëmje dhe mujnë edhe qoftë shkollimin, qoftë një pun tjetër me bu edhe mbrëmje me vazhdu me sport. Kështu që interesimi është shumë i madh, dëshira është shumë e madhe. Këto për shumë edhe të kërkesa e klubeve që kanë me lejtor edhe normal, so më masiv që është, kualitetit pastaj nuk ka mundësi për mësme dorë. Get, unë e thash që është një prej sporteve më të popularizuar në Kosovë, a mendon që është edhe ti në top 4-she? Sidomos nuk po flas edhe pse në aspektin mediatik nuk është ka transmitim nga një televizion, por ka transmitim nga vetë faqet që i bojnë klubet e futsalit, por e kështë futur në top 4-she futsalim si më të shikuarin Kosovë? Pa dëshim se po, sepse futsali ka edhe shikusti ka gjithë vendor, shamull krasi me basketin, gjithë shka varet prej përforcime më ndërkomtare, na kem vetë kampioni Kosovës futsal, Prishtina 0-1 ka arrit një sukses që është zakon shumë, gjithë lejtar vendor, pa kupten, edhe kjo në abëneve që me konë sport i popularizu më rënda vendit, abden, se të vjen me këshirë vlonë tënë, se cilë vjen me këshirë familjarë të vetë, edhe kjo është një që kemë edhe kualitet, po edhe kemë shikus të jashtë zakon shumë. Du me mbet pak të kë pjesa e sistemit të ri. Po. Qka të shkojnë mendje edhe pse vendose, sepse ki qenë njëri prej shkakeve kryesorë që më bo kjo sistemi ri i playoffit, me playoff edhe me shku deri në 6 skuadra fazën e playoffit dhe të tjerat me qenë me playout njëra për të larguar dhe dy të tjera për të mbetur pra në Superligën e futsalit. Qka të ka shku mendja dhe pse ke bo këtë? Po, përgjësina jem nënstop në kontakt edhe i nga konë rrë dhe për fillimit, jem kontakt edhe me njerës të UEFA-s edhe kena diskutu për punën që mi jep ma shumë rritëm, ma shumë ekipe mi fund ngarë, mi jep kuptim edhe ligës ma shumë, nëpse veç e play-offin e kem edhe play-outin për hirtë parë, sëse federata nuk është Superliga, është edhe liga e parë që ju kësha preferu me posa shumë interesant, jenë 5-6 ekipe këtë për një pikë që mund me hi në vend parë, vend dytë. E kjo është ajo që na kena dosh, mi jep kuptim garës, që me koni garë sa ma e luftu me dhe në fund, ma korrekte edhe ma kvalitative. E përmendi Agonit që ja mundësën futsalin në një farë mënyre futbolistave, garuzve, që me punu edhe punë dytësore, por që viteve të fundit, sidomos në këtë vitin e fundit, është raportu që ka përmirësim duke shumë të kushteve, madje ka lojtarë që paguan edhe mira euro brenda mujit. Sa është e vërtet kjo edhe në përgjithësi sa i motivon kjo garuesit tonë? Ne kemi bërë edhe një kërkesë, sepse futsali është amator, është sport amator, edhe kena bo një kërkes në organe federatës që mu koordinu me ligat. Për shembul, lejtar që i s'kan kontrata profesionale të futbolit kanë drejt me luat dhe futsal, po është edhe futsalistët kanë drejt me luat futbol që edhe pak ata lejtar që nuk po flasë vetëm për Superligë, se lejtar të Superligës së që kanë primore futsalin shumica, se paguën mjaft mirë nga klubet, po gjithë shka nuk është vetëm Superliga, është edhe liga e parë. Dhe këto e na i këna kërku që me bu një mix me lejtarët e futbolit madhë, që lejtarët unë të liga para që mësme pas nevoj me shku me punu shambull dykun për naj firmë caktume, po me shku me lu futbolën edhe me marrë edhe një rogë futbol edhe një rogë futsal, si që shikam edhe vendet e rajonit edhe shumë shpejt besoj që këna me realizu edhe këto. Atë ndodh me thonë ti këshumë pas që të kushte edhe këtë në edhe? Unë do, po kam nostalgji edhe për kohën e kalume. Kam nostalgji edhe për kohën e kalume, dhe shta mu lidhë edhe diqka. Se neve pak nga ka vështërstu edhe punën dhe në që u bo liga unis të ne. A vëden sepse tash plen të jepin ma shumë për para, kena pos mundësi që jenë unë në mdeqa në futsal që i garan Kosova me ta dhe kena pos mundësi për shumë me marrë dhe për futbol dhe ta dhe mi inkoraju për futsal, është pak e vështir liga unis të ne që u bo, kështë që kena me pretendu me bo që ato për ligën e dyta dhe ligën e tretë me pas drejt me luat futsal dhe futbol. Agon, apo e kitë vështir me bo përzgjedhe në listë në kumëtarës Kosovës, kur e tim që konkurenca është rrit të i mase futbolizë vendor, sidomos edhe vetë gjetja tha që kanë ardhë e tashme dhe përfasus pra të Shqipërisë, kanë ardhë që të luajnë për Kosovën, edhe pse janë vendorë të Kosovës, por që me parë kanë lutur të kumëtarëja Shqipërisë. Po me të vërtet është një sfit direkt për me bu listën,
se gjithë lejtorët e kanë kuptu që vetëm të komtori amrin vetëm me ndeshjet furta. Edhe normal që si une, si gjeti jemi aty, po thuj se gjithë ndeshje shikujnë nga ofër edhe lejtorët e kanë kuptu se nuk ka form tjetër përveç formës aktuale për me mri. Dijet që komtoria ka dalem shumë prej klubit se klub ki mundësi më u përmirësu, ndërsa të komtoria është periuda shumë e shkurt për me mri të rezultate. Andaj gjithë lejtorët deri so jemi duke bërë këtë punë, janë ardhur si merit e suksesit tyneve, qoftë individual, qoftë edhe ekipor. Thash edhe më herët, 21 lejtorë është një numër kogja i madh për futsal me u përfshi në për 5 ndeshje. Ata nuk janë grumbullu vetëm të shikojnë ndeshjen apo diçka, po thjesht kanë qenë protagonist. Kemi ndru një format ku çdo lejtor është i rëndësishëm për komtorën tonë, se edhe këtu dy ordet e reja që kanë ordë, normal që janë lejtor perspektiv, e shtojnë konkurencën edhe konkurenca është nush, të bjene dhe të rezultate. Po, gjithmonë e themi pas çdo grumbullimi që duhet me vazhdu, duhet me punu, se këtu kur gjë nuk ka afatgjate, këtë në varet prej formës tyre aktuale. Do më thonë, lejtarë që është me rëndësishme grupe e ka pranu shumë mirë këtë fakt edhe jëmë bindë edhe ata se nuk ka tjetër formë përveç formës aktuale për me u përfshitë e komtarja. Do me të pyjtë sërish tek pjesa e, do më thonë, përzgjedhjes. Kur e shohim te futbolli i madh, ka dallim pasi që e kemi parë atë lista e fundit që ka publikuar selektori FUDA, ka pasur futbollistë qofse vetëm ka pasur minutazh të madh, dhe jo statistika çaq mira, sidomos me futbollistin Elbasan Rashoni, që në 18 ndeshje nuk ka shënuar as gol as nuk ka asistuar. Po çysh bëhet për zgjedhja tek futsalli? A duhet të ketë performanca edhe statistikore apo duhet të ketë vetëm të luaj në performancë ekipore? Po normal, kjo është, këtu shkojnë bashkarisht gjitha, kuptuhet rëndësia në cilin e ke plun, so kam ri me atë klub, cila është minutazha në klubin e ti, dhe normal të kërkesa jonë që kemi si staff, se cili staff e i trenerave ka idejnë e vetë, edhe na mënduemi atë idejnë që kemi me implementu, i zgjidhim lejtor të caktum, po deri më tash nuk ka ndodh asë njëherë të Kosova me orë lejtor që nuk o minutazh ko gjatë modhe të ekipi i ti, ose nëse s'ka qenë protagonist për me lujtë, për me pasë rezultate. Dijet se në play-offit i kushtojnë a bagë rëndësi se ajo është edhe ojka, është edhe pjesa kulminante e kampionatit. Pa ndeshjet forta është vështirë marrë të komtoria, kështu që po edhe ato ekipe që nuk marrin pjesë në play-off, edhe ato jemi bashkarisht me trenerat e tyne në kontakt, jemi me lejtorë bisedojmë, sepse ju thashtë dhe maherët jemi në palesër, nuk i shikojmë në përmjet televizion, për jemi aty dhe përmi po dhe detajet ma të vogla, se futsal është sporti detajeve dhe normal që gjithë detaje bën diferencën. Kështu që që është primore dhe që ka kanë kuptu gjithë është se lejtorët tani dijen dhe ma komod e kanë kuptu se nuk ka form tjetër përveç formës aktuale për me qenë pjesë të Kosova. Getë sa për bojnë atraktive futbolistet e huaj, sidomos tani me vetëm sushtuar numri të huaj, shumë skuadra tash me futsalin përforcuar dhe me futbolist huaj, sidomos nga Amerika Latine me futbolist nga Kolumbia e Brazili. E bojnë mjaft atraktive për shikus ma shumë, po tani me Kosova ka lejtarë vendoshën të mirë, ka nivel që nuk më nëshme thonë si përpare me orë tre lejtarë të huja dhe me bo diferencë, tash më lejtarë më të kërkum jonë lejtarë të vendorë. Liga është shumë interesante, konkurunse. Ata e dojnë atë mesajën e vetë mirë, po une mendoj që lejtarë të më të mirë jonë lejtarë të vendorë. Gjetarët po du me të pyytë, so ka ndikun për gjithësi kjo ligji i sponsorizimit edhe so në rast se ende shkon kjo trendi i përmirësimit financiar brenda klubeve, so mundet me i motivu kjo, sepse dim që në shumë raste ka shumë sportist që përshka kë pjesës financiare nuk e kanë dhënë maksimumin, por këtu duket rastit e i kundërt. Po, ligji i sponsorizimit është shumë i rëndësishëm për këtë sport, lemo për futsalin si sport amator. Ka ndikuar mjaft mirë, sepse ekipet tani më kanë gjetë burimin e vet, kanë mundësi me afru sponsora, marketingu.
dhe jo rastësisht u ngrit edhe niveli i pagesa dhe kjo shkon zinxhir. Agon, sa ke qenë njëri, ke qenë njëri prej futbolistëve me premtues në Kosovë. Ke luajtur te Dykorriku, por me pas e ndryshove edhe erdhe t'luash futsal. Edhe me pas e le futsalin dhe shubore treneri kontores, po ashtu i ndims edhe tek skuadra dua gjinit futbol të madhë për atë me ndims trenerit Arne Mendolku. Qka ndodhi kjo e cëria i e karrieres tone, si evoluoj nga një futbolist premtues në një trener me ambicet më loja? Po normal, unë këtu te Dykorriku që kam qenë fozat e pora të futbolit që i kom morë atje, atëherë ka qenë një ku tepër më ndryshe se tani nuk kemi pasur pagesa jashtëzakonisht vogla, edhe na lekë mrapa qoftë me shkollim, qoftë me diçka tjetër, nuk kemi pasur këto kushte. Këto fusha sintetike, kemi pasur një stadion që kemi luajtur qoftë me stërvitje, qoftë me ndeshje, ka qenë tepër e vështirë. Edhe në Kosovë është diçka që e din gjithë, ka turnej jashtëzakonisht shumë në futbolit vogël, edhe unë si i ri gjithmonë mërshin me luajtë, me qoftë me të lagjët, qoftë me lejtorë, kulminant që i ka posë Kosova, edhe e shisha që pëndina ma mirë me futbolin e vogël. Pasta ju kyqa në futsal të Feniksi, kemi posë rezultate jashtëzakonisht knashme, kemi qenë kampion të Kosovës, kemi posë një sëri 2 vjetë e gjysë pa humbje në Kosovë, kemi mëri në litra unë 16 matë mirat, edhe normal pasta i dëshira për me mëri, gjithmonë ajo ego të vazhden me mëri, me jetë matutje. Pasta i kisha një mundësi për me kalu të komtarja Shqipnis, atje kur kom shku, jëm pa isi edhe me licensat të trenirit, se të rjetën kras shkollimit i kom kushtu edhe sportit, edhe kjo është ajo që am flenë edhe që ka kom qef me bu mas shumëti. Në Shqipëri i kom përfundu dhe më thonë edhe licinësën B dhe licinësën O për trajner, kom përfundu gjithashtu licinësën për video analist atje, edhe mundësia pastaj u ktheva të grupë musha të Prishtinës me kategori të reja, pastaj e krijuam këtë stafin tonë që kemi bashkë me Dorkën edhe Martan Luzin, që jashtëzakonisht shumë më ndihmoj me përvojën e tyne që cilat hapat du të me shku, cilat mës me gabu, dhe më thone, kam pak ma të letë se tjevet, se kam prej kujt edhe për me mësu, edhe nuk janë të rasishme, pra, këtë të duazhini, u bënë në 4 vjetë që jemi aty, kemi 97 ndeshje, vetë në Superligën e Kosovës, për na kujna shku atje, këna morë ekipin ligën e porë, kemi hasë këto vështirësi që ka hasë futsale tani, këtë ndryshimin e këna përjetu edhe në Dugazhin vitin 2020, dhe me thonë so më barej ishë kua e pandemisë, atëherë hinëm Superligë, kemi më poshtër që shkju kujtu e trepshën të fenomen me lejtorë, jashtëzakonisht më dhej edhe ata lejtorë që nuk janë tani të Kosova, ka qenë marrë mjashorin me mujën edhe me gjithë ta lejtorë, pas ta inkuadrimi në Superligë, në betja në Superligë për hirtë por, duka gjinit pas luftës në Superligë, vitin tjetër kemi garu në gora evropiane, kemi kalu rundin e por në të Konferencë Ligë, dhe më thonë gjitha këtu janë bu folë dëshirës të madhe për memri edhe ambicjeve tona qoftë personale po qoftë edhe të grupit. Dhe më thonë, kretë kjo e cëri ka orë sikur pasionin që e kam pas si lejtor dhe kushtet e fështira që i ka pas futbole i Kosovës, me pranimin e Kosovës në UEFA dhe në FIFA, me këtë interesim jashtëzakonshëm që ka bëhet për sportin tonë, jemi mundu prap me shfrytzu për tashtë edhe si trener. Burim, Geti është vlloj i një prej sulmuesve më të mirë që ka pasur në Kosovë, Berat Hyseni. Cili më i mirë, nëse i morëm e bojna këtë farë krahasimin mes te dhe Beratit, cili i cini më i mirë? S'krahaso unë me Berat. Berati u gonë shumë sulmues i mirë. Berati këtë jetën ja ka kushtu futbollit, unë këtë jetën ja kam kushtu futsalit. Berati ka një pjesë sulmuesve më të mirë në ligë, sulmues të rrallë që i mungojnë. Tash sulmues të qendrës i mungojnë futbollit. Berati ka qenë një lejtor që mbrojt sa t'jën friksu pe i Beratit. Do më tonë e kunder ta e... Ka morë një generatë fëmijëve, është të punu gradualisht, është pa isa me licenca, është
këtu një botën e vetë për trener. A ke menu në erë që ka ju kishë bon futsal? Jo, në luj shumë futbol vogël shumë. E kam fjallë në shtë nga ratë regull të atëm, me lu për në mesaj. Në ashtë se galë shumë tresh, që thojmë na, kur ka lujt me juve. U konë agresiv. Faleminderit shumë Agon edhe Getar që ishte të pjesë pas ditës sportive. Faleminderit për këtë ku që ndoni për futsal edhe me të vërtit është një merit e jashtëzakonshme për të gjitha mediat se fol juve po bëhet edhe më atraktiv ky sport. Faleminderit shumë për pjesëmarrjen. Ishte kënaqësi, shumë suksese. Faleminderit. Edhe dëgjues të dashur, e kishim këtu në studio në Radio Dukagjinë në emisionin ton pas ditës sportive Agon Ramadanin, selektorin e kombëtarëve të Kosovës në futsal dhe ndihmësin e tij pra te Kosova në futsal Getar Tysenin. Ndërkësh ne po shkëputemi tani për më rikthy pas pak minutash me rrjedhën e emisionit ton.